Tani e pa e mora, që që brënda ditës merë patenta, urin në duat. Edhe tek depozitoria këtu edhe atje, shërbimi ishte shumë cilësor dhe shumë mirë, dhe ato sportelli dhe të arka ishin shumë të mirë dhe të komunikoheshin, në të gjë ishte super dhe ambientet janë bërë shumë bukra edhe së gjë në kohë, dhe më dhe jam shumë e kënaqës. Shumë mirë, edhe atje ke këshaja edhe këtu, në kohë rekord e kam morë patenta. Si e ngjërsoni pjesën që afati vjesmërisë së zgjatur nga 10 vite në 15? Kjo ngjëson punën. Është tonë shumë pozitive, se në dëmëthonë edhe kursen edhe kohën, kursen edhe lekta, kërin kursen të tërë. Besoj se është vendim i saktë, sepse të letëson një qikë. Nuk do punë dhe shkohën të dishtë të rinë në vësh patentën e të seret. Kjo është në favorim tonë si qytetarë. Gjerim nga në juaj për të mjekuar në tepër të kina shërimit. Jo, asë që vetëm. Vetëm t'jap makinave me kujdes edhe ta respektoj sa më shumë rrugorën se po bëna shumë aksidente sot. Deri tani çdo gjë ka qenë super, domethënë kam mbaruar punë shumë shpejt edhe jam shumë të bashkë. Jo, unë jam i kënaqur. Mami nuk ka si bëhet, vetëm vazhdoni këtë rrugë.